modernizuar. Por tash po shkojmë krejt në diçka tjetër, është Big Brother VIP Albania, e cila dje në projmin e saj na solli shumë gjëra të ndryshme, ishte edhe pjesa e televotimit të çifteve, aty ku shumë njerëz kanë dyshu se kush mundet me dal nga çiftet, mirë po ndodhi krejt diçka e kundërt, doli një banore krejt tjetër për shkak të gjuhës së saj, mirë po edhe televotimi i çifteve ndroi kahje ku dy më pak të votuarit shkuan në televotim deri të martën. Për gjitha këto gjëra që ndodhen dje në Prime, e kemi gazetarin Egzon Avdiaj, i cili është në lidhje direkte. Përshëndetje Egzon, mirë se erdhe në vikend. Përshëndetje Lindreta për juve në studia. Mirëmëngjesi Egzon. Mirëmëngjesi Albiona, ç'kemi? Ke qëndruar prëm sigurisht deri vonë për ta parë krejt Prime-in që është zhvilluar atje në Tiranë. Si të duk ty, ishte kjo një lojë taman e produksionit që në fakt Greta u përjashtua për shkak të fjalorit të saj dhe dy nga çiftet po shkuajnë në një eliminim krejt tjetër nga ajo që pritëm? Në fakt, pak a shumë mundemi me arrit me kuptu se po i hapën në rrugë pak ma shumë se Linës, duke pa të arsyeshme dhe nominimin i cili po ndodh, duke u bazu tek pjesa e eliminimit të Gretës nga ana e produksionit ditën e djeshme, pak a shumë po shifet sikur Selina po del si një lojtare pak a shumë e preferuar e produksionit, muna me thënë që po i hapën rrugë dhe të njëjtën kohë që të ketë mundësi që depërtoj sa më fuqishëm. Pse nëse themi sepse mund të themi se i është liru një krah, për pas kohës që ajo duhet ja kushtonte vetës, duhet ja kushtonte edhe kunatës. Pak a shumë dhe mund të them ishte pak një metodë goxha e mirë për ta letuar njërin anë. Pastaj duke marrë parasysh edhe pjesën e nominimit i cili të në vërtetën pak ishte edhe i çuditshëm, duke e pas parasysh edhe pjesën që Rogeti nuk ishte i përfshirë në këtë nominim, ku pa asnjë informacion nga ana e produksionit që Rogeti tash tutje nuk do të jetë më pjesë e nominimeve, ishte pak e çuditshme, por sido që të jetë edhe mbas ngeli në dyshja në fund Brikena dhe Gimbo, kam përshtypjen sikur pak a shumë po i hapën rrugë Selinës që ajo të vazhdojë rrugtimin vet. Mirë po, Egzon, gjithmonë është kritiku gjuha e Rogertit edhe fyre që ai bën bullizimet e tjera, pse përfundoi ai brenda shtëpisë, ndërsa Greta doli, mirë po edhe Joela është ajo e cila përdor një, të themi të drejtën, të gjithë banorët aty përdorin gjuhë goxha të rëndë për publikun, po edhe vetë për banorët, pse ishte Greta viktima e gjuhës? Kam përshtypjen se përpara se më fut në beg njëri duhet me marrë vetëm pak a shumë sa mund me i duru ofendimet të njëjtën kohë me çfarë mund edhe mundesh me u kthy të tjerëve bek. Rogerti të vërtetën ka qenë një nga ata lojtarë të cilët ka ofenduar më shumë të në atë shtëpi, jo vetëm Rogerti, keni pas edhe shumë lojtarë të tjerë të cilët kanë ofenduar brenda bigut, po sidoqë që tjetë më mendja, po them pikërisht arsyeja kryesore mund të jetë që t'i hapin rrugë Selinës dhe të njëjtën kohë që ajo të ngjitet drejt finales vet, domethënë duke mos i kushtuar rëndësi edhe Gretës, por përposa asaj unë të rrezikuar në këtë nominim e shoh edhe Gimbon, për shkak se, domethënë po e them, arsyeja kryesore është që Selina të ngjitet vetë sepse ka dalur out nga loja për momentin. Nëse gjithë lojtarët e tjerë po mundohen tash pak a shumë me prek finalen, ajo është e përkushtuar pak më shumë tek pjesa e ndjenjave dhe kohës që ka lënë me Gimbon, edhe kjo mund me thonë që është një prej arsyeve që penalizon dhe të njëjtë kohë më që mund të mkon një shtys goxha e mirë për mja hap syt. Ne po e shohim që shtëpia më vetëm është të ndan 4 grupe, përkundër asaj që ne kemi mësuar herave të tjera që mi pas vetëm 2 grupe. E kemi grupin e Mirit, e kemi grupin e Selinës, edhe kemi 2 grupe të tjera të cilët janë me nga 2 persona që e kemi grupin e Stenaldos me Malin dhe të njëjtën kohë e kemi atë të Brikenës me Mateon. Dinamizmat pak a shumë janë shumë theksuar tek lojtarët dhe kemi një grup i cili grupin e parë që përmenda të Mirit, i cili ka 2 persona brenda grupit të cilët e duan fitoren, duke mos e përfshirë dhe Joelën, por nuk duhet lënë anash edhe Joelën, sepse tek e fundit ajo ishte e cila e nxori Gretën mbrëm. Nëse lojtarët e tjerë nuk po arrin mi nxjerr lojtarët e tjerë në një pikë si shemi tani dhe po i afrohemi çdo ditë më tepër finales së Bigut, të në vërtetën që Joela arriti që ta nxjerrë Gretën nga Bigu, kështu që nuk duhet me hek edhe ata. Por asnjëherë nuk është se kanë fituar personazhet negative, duke u nisur nga pjesa e Rogertit, na e pam edhe pak a shumë linjën e jetës të cilën ai dje na e tregoi. Do ishte shumë e mirë kuptueshme, po sikur Rogerti
Rogertit ishte fut në Big me një mesazh krejt tjetër, ma mërmeja që gjithë publiku do kishin mbështetë edhe për krap, edhe pasi ishte dhënë linja e jetës, mirë po me mesazhet të cilat ai na dha dhe të njëjtën kohë me atë fjalën që nuk e harroj vëllau vetë që ta ti 2 herë je bërë milioner dhe 2 herë ke humbur, edhe të njëjtën kohë me pjesën e borxheve që babai vazhdimisht ja potencon që ka qëndosh me ja pagu, ma mërmeja që Rogerti nuk mbush kurrë. Kështu që do të jetë Rogerti i njëjtë gjithmonë. Çfarë ngelet nëse marrim nga ana e strategjisë trajtarin më të fortë që mundem të arrit me pa aty mrena deri në këtë ditë, nga ana e strategjisë, nuk po flas si njeri apo kështu, e kemi Mirin. Mirin. Egzon, e përmende që Gimbo në fakt ka pas shumë aludime të fansave që Gimbos mbrëm do i kumtohet lajmi se çfarë po ndodh me Gjestin, i cili është në një muaj para burgim. A mendon se produksioni ndryshoi lojën që Gimbo të vazhdoi të mbes në shtëpi edhe për një kohë me ka zhvillime këndej në Kosovë? Shkaku i Gjestit sigurisht. Po kam përshtypjen se ai për momentin nuk është duke ushtruar detyrën e digjit të Gjestit apo të ketë ndonjë prioritet aq të madh, ata familjar nuk janë shok shumë të ngushtë, më mërmej që kushdo që të kishte qenë mbrana nuk kisha pas shef me pas impakt dikush tjetër çka është jashtë. Kështu që nuk më kishte do ka arsyeshme sikur edhe produksioni t'ja kishin sharu, ka pas raste shumë të vështira që produksionet nuk është se ju kanë tregu banorëve mrena për me pas impakt edhe me ndiku tek pjesa e lojtarëve. Po duke u nisur nga pjesa e nominimeve dhe po kthena edhe një herë duke përfshirë një katëshe shumë të fortë në nominim, neve kemi ditë pak a shumë që Selini del nga nominimi, pa diskutim që Mateo del, përkundër asaj që Gimbo është futur në Big dhe lojën e ka krijuar me lidhjen që ka me Selinën dhe po vazhdon në të njëjtën linjë. Domethënë nuk po shohim një lojtar të fortë, qofse nga ana e grupit të Mirit shohim se Miri do të jetë fitues dhe Rogerti do të jetë fitues tek grupi i Selinës. Ne kemi një katërshe dhe kemi edhe Gimbon të përfshirë që janë vetëm mbështetës dhe përkrahas të lojës së Selinës, duke përfshirë aty edhe Shëndritin, edhe kush ishte tjetër tek grupi, këtyre nuk e di, nuk po e mbaj mend saktësisht tani për momentin, ishte Greta, ishin vetëm mbështetës të lojës së Selinës. Kështu që Gimbo pak a shumë edhe po jep sinjalin që o nuk e meritoj finalin, o nuk e dua, sepse Mateu u fut me storjen e Brikenës, mirë po arriti të ballafaqohet me gjithë secilin banor. Ndërsa rezultatin standard kemi gjithmonë përkushtuar pas lidhjes, duket sikur gjithë Bigu i tij është vetëm lidhja. Si është rezultatin të martën? Nga televizori. Rezultatin të martën, nuk e di, tash jemi bodhe ne parashikues goxha të mirë, më mërmeja se komendoni ndryshim ose mbase për me thyni tabu, mbase publiku me të vërtet po pret që komendoni ndryshim, ndoshta mund të ketë edhe dalje. Nga kjo dalje nuk e di se çfarë është duke ndodhur me Brikenën, unë që nga mbrëm nuk është se kam pa më Brikenën në shtëpinë e Big Brotherit, ajo është futur në dhomën e rrëfimit. Nuk e di nëse dikush tjetër ka arritur, mos është duke vjedh xhuma apo jo, mirë po nuk e kam pa, nuk e di mbase. Është dukur pra Brikena, Egzon, është dukur nga hapësira. Apo jo, po për këtë jam i sigurt që e ka bërë kërkesë mbrana që ta loj shtëpinë. Unë jam i sigurt që Brikena do vazhdoj të qëndroj nëse del, bazuar në rezultat kam përshtypjen që del Gimbo. Dhe nëse thoni si mund të ndodh kjo, sepse kam përshtypjen se do të ketë një rikthim të ish-lojtarëve të cilët kanë qenë më herët. Është tradit kjo në fakt. Do të jetë Gimbo prapa i cili do të thjet. Puna pak a shumë për me sheshit punën, edhe mos me zgjuat kuriozitetin më të madh të publiku me thonë se shif prap nuk e nxorën asnjërin. Ose mund të ketë dinamika të tjera të cilat janë të para, mirë po ishte një hipotezë shumë i mirë për ta vënë në lojën e Mirit. Egzon, të shohim çfarë po ndodh realisht edhe me Brikenën, me që ajo është dukur që nga brëm, që nga hyrja e saj në dhomën e rrëfimeve dhe sigurisht të presim deri të martën se çfarë do të ndodh. Të faleminderit shumë ty për gjitha këto analiza, si gjithmonë të jashtëzakonshme. Të falenderoj shumë. Gracia ishte imja, punë të mbarë pafshim. Faleminderit shumë Egzon. E tash Lindret, po shkojmë me një herë me një